Milo Djukanovic shpalli fitore në zgjedhjet presidenciale në Malin e Zi pasi rezultatet paraprake nxorrën atë fitues. Djukanovic, që ka qenë 6 herë kryeministër dhe 1 herë president, ka thënë se fitoria në zgjedhjet e së dielës është dhe një fitore e rëndësishme për të ardhmen europiane të vendit. Agjencitë e lajmeve raportuan se qendra për monitorim dhe hulumtim dhe sondazhet e pavarura thanë se Djukanovic ka fituar 54% të votave dhe se rivali i tij kryesor Mladen Bojanić fitoi 33%. Duke pranuar rezultatin, Bojanić ka thënë se Mali i Zi ka zgjedhur atë që ka zgjedhur, por ka shtuar se fitoria e Djukanovic është i rezultati presionit dhe shantazhit dhe se ai do të vazhdojë të luftojë për të çliruar Malin e Zi nga Djukanovic dhe diktatura e tij. Votimet e 15 prillit ishin cilësuar si vendimtare për Malin e Zi, lidhur me atë nëse do të vazhdonte në kursin e tij prendimor drejt antarësimit në Bashkimin Evropian apo do të kthehej pas në orbitën ruse.